Parlamentin e Vërpjan, Viola Von Kramon, po qëndronë në Kosovë. Gjeditë sa e upritë në takim nga Krye Gëvendari Gleu Konjukca, këj fundit të se antarësimi përshvejtuar i Kosovës në BE dhe në NATO do të shërbente të e paches. Krye Gëvendari Konjukca kërkoj që procesi liberalizimit të vizet të përbyllet sa më parë. Eurodeputetja konfirmoj për përkushtimin për të ndihmuar Kosovën në procesin e liberalizimit të vizave, integrimin në familje në bashkimit evropian dhe në strukturat euroatlantike. Një dit më para e u takua edhe me Ministrën e Punve të jashtë me Donika Gërvala, me të cilën diskutoj rrethe sankcioneve ekonomike dhe financiare ndaj Federatës Ruse.